për gjoba të papaguara, tashmë s'ka më nevojë të presësh në radhë. Hidhe këtë problem tej, fare lehtë me EasyPay. Nëse keni smartphone Android, shkarkoni aplikacionin EasyPay. Kryeni regjistrimin, rimbushni llogarinë tuaj me Visa Card dhe më njëherë mund të kontrolloni dhe të paguani gjobat e makinës tuaj. EasyPay krijon lehtësi.